Është rritur numri i viktimave nga tërmeti me magnitud 6.7 ball në Ekuador të Amerikës Jugore. Në një deklaratë, presidenca e Ekuadorit lidhur me tërmetin 6.7 ball të ndodhur në 6 kilometra në verlindje të qytetit Balao, thuhet se numri i personave që kanë humbur jetën është rritur në 13 dhe se vazhdojnë punimet e kërkim shpëtimit. Mbrojtja civile njoftoi se shumica e viktimave janë regjistruar në rajonin e Loro, me kufirin me Perun dhe si janë plagosur 126 persona. Deri më tani nga tërmeti janë dëmtuar 17 shkolla, 31 qendra shëndetësore, 5 ndërtesa, ndërsa janë shëmbur plotësisht 7 objekte. Në Kuena, Mashala dhe Guajlai janë shëmbur disa ndërtesa dhe pritet që numri i të vdekurve të rritet. Qendra për paralajmërimin e tsunamit në Paqësor ka thënë se nuk ka rrezik për tsunami pas tërmetit, dhe ndërkaq tërmeti është ndier edhe në vendin fshin Peru.